Mund t'i shaveshur edhe si pjeshka ime e para pëlqyer. Oh, kjo duhet të jetë Viola. Bak si qënë ka më i bukuri në familje. Viola? Unë jam. Më duket sikur të kam motë. Po, bak si ku është. Më la këtu për para. I ka kaq problem darje të një mirë. E di, për ti sjelli sëftot dhe sarkazmës që a i ka, është një lepurush që preket shpejt. Më kuptan që farë pëthem? Po, gati mua po më vjen për të qarë. Tani bordi 787 që fluturon drejt Shqipëris. E po, tani, erdi i koha që unë të largohem. Po, prit pak, mos u largo, ta kam bërë një bërek tipik shqiptar që ta kesh për rrugës. Ndërsa unë të kam sjell këtë flamuri shqiptar. Në fakt, është meksikan, nuk gjeta do të flamurin shqiptar, por duket pak a shumë si ai. Nuk mund ta besoj që u takuam pikërisht tani që do shkosh në Shqipëri. Asur nuk mund ta besoj dot këtë gjë. Kjo është thirrja e fundit për fluturimin 787 drejt Shqipërisë. Më shihni, teksa un po shkoj në Shqipëri. Na shikon nga dritarja kur të jesh duke u nisur. Po, dhe na përshëndet me dorë. E pa merak. Probleme? Nuk jam spion! Mund të sqarojemi shumë mirë për këtë gjë! Unë isha veshur si grua se e po shtiresha si motra ime që nuk ekziston që të mos shkoje tek festivali i pjeshkave me porkin! O, zot! Si a kalon, shoku?